Përshëndetje, së bashku me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaj ju përshëndesim në këtë emision të radhës së ciklit Thesar, ku nga libri i Zotit, Kurani i Madhnushëm, të cilin padyshim e trajtojmë si Thesar sepse i tillë është, prej së cilit ne gjejmë përgjigje dhe zgjidhje për çdo dilemë tonë, për çdo çështje që na mbërthejnë në jetë, që na del përpara, që na kërkon zgjidhje. Ne ju përshëndesim edhe një herë dhe ju ftojmë të na ndiqni për temën e kësaj radhe, të jesh i drejtë. Është një fjalë goje, por faktikisht është një çështje madhore e individit vet, por dhe e shoqërisë njerëzore. Ajo që më së shumti ne sot na vjen të ularasim për ato çfarë ndodh rreth nesh në shoqëritë tona, në jetën tonë, është pikërisht padrejtësia. Mirë, po ajo ka forma të gjithashme. Padrejtësia në një farë mënyre është e kamufluar, sepse ajo është e ngërthyer në detaje shumë të vogla. Thot njeriu rëndomt, unë nuk i kam bërë padrejtësi njeriu, po valla është kështu, unë nuk i kam rënë në qaftë kujt, po valla është kështu, njeriu ndoshta nuk e kupton se çdo moment ai mund të bëjë padrejtësi, po jo vetëm ndaj tjerëve, mund të bëjë padrejtësi edhe ndaj vetes, ndaj njerëzve përreth, në forma nga më të çuditshmet. Vetëm nëse ai do të ketë një referencë të qartë fetare, një referencë islame, atëherë do të kuptoj nocionin e drejtë të saktë dhe të qartë, se ç'është drejtësia dhe se ç'është padrejtësia, apo jo, o xhineruar? Po, ashtu është. Përshëndetje një herë. Përshëndetje, faleminderit. Nuk ka dyshim se nocioni i drejtësisë në Islam konsiderohet si një fjalë barabartë me fjalën Islam. Pra, vet Islami është drejtësi. Islami nuk kupton drejtësinë, po jo një drejtësi e cila është e përkufizuar nga njerëzit, po një drejtësi ardhur nga Zoti i Gjithësisë. Për këtë arsye drejtësia islame nuk ka nevojë që të rishikohet, nuk ka nevojë që të rinovohet, nuk ka nevojë që të reformohet, të bëhet një reform rreth saj. Absolutisht ajo është e rregullt dhe fikse. Pse e them këtë me kaq siguri? E them këtë me kaq siguri sepse drejtësia në Islam është merit dhe është t'i japësh gjithë secilit rolin që meriton dhe hakun që meriton. Që do të thotë, nuk funksionon gjithmonë drejtësia në bazë të shifrave numerike. Nuk është gjithmonë drejtësia një ndarje e barabartë e çështjeve materiale. Pra, nuk kupton drejtësia t'i japësh gjithë secilit atë që meriton, t'i japësh gjithë secilit në saj të rolit që ai ka. Ta kuptosh botën drejt, ka mundësi që botën mos ta kuptosh drejt. Ka mundësi që jetën mos ta kuptosh drejt. Koncepti drejtës, domethënë, jo, që këtu janë bazat, si më thua. Nuk është koncept materie, po qëndron mbi materinë, qëndron mbi meritën, qëndron mbi rolin dhe qëndron mbi pozicionin dhe çfarë meriton rasti apo personi kështu me radhë. Për këtë arsye drejtësia islame, domethënë, duke qenë se është nga Zoti i Gjithësisë, ai ka dhënë gjithë secilit hakun që meriton. Për këtë arsye në raste të caktuara, për shembull, ne shohim se drejtësia islame mund të ketë për sa i përket anës materiale jo barazi, po nuk ka ardhur drejtësia islame për të vendosur barazi, po ka ardhur për të vendosur drejtësi. Dhe jo gjithmonë barazia do të thotë drejtësi. Për këtë arsye, për shembull, rastet e trashëgimisë, rastet e koncepteve të ndarjes pasurisë etj etj, gjejmë diçka që është e drejt, pavarësisht se në gjykimi pavarësisht se nga materiale nuk duket sikur është i padrejtë. Jo, pavarësisht se duket sikur nuk ka barazi, po faktikisht nuk erdhi Islami për të vendosur barazin numerike apo nuk erdhi Islami për të vendosur thjesht barazin materiale, po erdhi për të dhënë barazin e roleve dhe barazin e meritës. Për këtë arsye për shkak kur vdes dikush, për shkak goca merr një sasi më të vogël sa ç'merr djali, për shembull. Pra, sepse djali ka një rol shumë më të rëndësishëm, barrën e ka më të rëndë, ndërkohë që vajza fund e fundit është e martuar dhe barrën e saj nuk e ka barrën ajo nuk e ka siç e ka djali, domethënë, siç e ka mashkulli. Ky ishte një rast i thjesht për të komentuar. Koncepti i drejtësisë në Islam, pse them Islami është një ekuivok i fjalës drejtësi, pse? Sepse çdo gjë në këtë fe është ngritur mbi bazën e drejtësisë, duke nisur tek adhurimi i Zotit, që është adhurimi i Allahut. Ne muslimanë kur themi la ilaha illallah, çfarë nuk kupton? Nuk ka të adhuruar me të drejtë, nuk ka të adhuruar të merituar përveç Allahut. Pra qysh në kulm
Pra në majën e piramidës tek ne gjykojmë me drejtësi. Pse? Nuk ka të adhuruar me të drejtë, nuk ka Zot të vërtet, sepse Zota mund të ketë shumë treg, mund të ketë dikush ka për Zot paran, dikush ka famën, dikush ka pushtetin, dikush ka një gur, dikush ka kryqin, dikush. Mirpo faktikisht i vërteti dhe i merituari është vetëm Allahu. Pra qysh këtu, qysh këtu fillon drejtësia. Po. Pastaj kalojmë tek i të drejtës ose jo të drejtës. Absolutisht. Pastaj kalojmë tek gjëja e fundit që njihet në Islam, që është pastrimi i rrugës. Nga mbeturinat apo gjërat që dëmtojnë njerëzit. Edhe këtu kemi një drejtësi të çuditshme. Pse? Sepse nuk është problemi kush e hodhi dhe si e hodhi. Ideja është, domethënë, drejtësia kush është? Drejtësia është që ne të largojmë këtë gjë që dëmton njerëzit nga rruga. Pra Islami nga fillimi, nga ajave deri tek gjërat, çdo gjë është me sy të merituar, me synin e drejtësisë. Për këtë arsye, më i merituari dhe më i drejti për të pasuar është Muhamedi, pse sa ajo është i pagabushëm. Hoxha mund gaboj, imam mund gaboj, dietari mund gaboj, ndërsa është i pagabushëm. Pra edhe këtu funksionon drejtësia. Në momentin që ne për shemb falim 5 herë në ditë, edhe këtu kemi një drejtësi çuditshme. Kush është drejtësia e faljes 5 herë në ditë? Drejtësia e faljes 5 herë në ditë është se është në një përputhje të plotë me natyrën materiale të njeriu. Nëse shkenca dhe mjekësia thotë që njeriu është mirë të ushqehet sa më shpesh dhe sa më pak, për shemb 5 herë në ditë, edhe mos marrë ushqim të madh, domethënë, po ta marrë të ndarë, e njëjta gjë vjen edhe tek ana e faljes që njeriu ushqen shpirtin e tij 5 herë në ditë. Nëse do të flasim për zekatin, le të themi, edhe aty kemi një drejtësi të çuditshme. Pse? Sepse ai njeriu që jep 2.5% pasurisë së tij, as pak nuk dëmtohet nga ky 2.5%-sh. Mirë, po i varfri që e merr këtë 2.5%-sh, aty i bën dobi. Për shembull, nëse dikush i ka 40 dele dhe i jep një dele, as pak s'dëmtohet. Mirë, po një fukara kur e merr një dele, ai bën punë me të, ose një viç lope apo le të themi një kuintal gruar nga të mbjellat, siç është rasti i të korrave që do të jepet zekati të korrave, apo siç është rasti i mallave tregtare që do të jepet 2.5%, apo si që është rasti i thesarëve që duhet jepet 20%, pra 1/5. Pra, ka një drejtësi, që për shembull, tek thesarët ka thonë duhet të japësh 20%, ndërsa tek mallrat tregtare dhe tek leku duhet të japësh 2.5%. Pse? Sepse thesarët janë pa lodhje dhe pa mund, gërmon diku gjete, jep 20%, ndërsa tregtia ka lodhje, ka mund, ka stres, për këtë arsye jepet më pak, jepet 2.5%. Pra, është detaj për treguar. Absolutisht. Do të pyes për një ajet kuranor kur Zoti thotë: i kam krijuar qiell dhe tokën me drejtësi. Përmend drejtësinë, pra, dhe jo ndonjë term tjetër, pra përmend drejtësinë. Shumë interesante, pra është prej kuptimeve që vjen fjala drejtësi në Islam, është ruajtja e ekuilibrave. Domethënë Zoti i madh, këtë e thashë në fillim, pra të zgjerojmë nocionin e drejtësisë, siç na vjen nga Islami, dhe jo nuk është një koncept. Ruajtja e ekuilibrave është pjesë e drejtësisë, domethënë siç e thatë edhe ju, Zoti thotë wal ardha wada'aha wa wada'a al mizan, Zoti krijoi qiellin dhe tokën dhe ka vendosur mes tyre peshore, pra drejtësi. Pra ideja kush është ekuilibrave që Zoti ka vendosur, pra ligjet që Zoti ka krijuar, ka vendosur një ekuilibër të caktuar. Pra sikur mos ishte drejtësia e Zotit me cilën ka krijuar qiellin dhe tokën, bota nuk do të ekzistonte. Pra Zoti pas drejtësisë pa ekziston. Absolutisht, pra Zoti sikur ju jep njerëzve një mesazh: gjërat e mia funksionojnë mirë atëherë kur funksionon ekuilibri dhe drejtësia. Nëse ju doni të funksiononin mirë, atëherë funksionon në saj të drejtësisë dhe të ruajtjes e ekuilibrave. Pra, domethënë një musliman i mirë, një besimtar i mirë mundohet të jetë sa më i drejtë, edhe nëse ndonjëherë drejtësia ato do ta ndëshkojë. Mirë, po më mirë të ndëshkohet në këtë botë e të shpëtoj nga dënimi i Zotit në botën tjetër, sesa të shpëtoj gjykimit dhe drejtësisë në këtë botë edhe ta humbi davan botën tjetër. Për këtë arsye, muslimanët minimalisht 17 herë në ditë kujtojnë fjalën e Zotit Maliki Yawmiddin në surën Al-Fatiha. Sunduesi, gjykatësi, si, i ditës së gjykimit. Pra ka i ditë gjykimit, ti mund të shpëtosh në këtë botë, ti mund të bësh në këtë botë, ti mund të shtirësh në këtë botë, ti mund të hedhësh dikujt në këtë botë, mirë po nuk e shpëton dot Zotit. Pra gjithë ky është një inspirim që Zoti ju jep besimtarëve se duhet të jenë të drejtë. Duhet të jenë të drejtë në kuptimin e asaj që ligji i Zotit është referenca më e drejtë. Po pse themi referenca më e drejtë? Sepse ligji i Zotit nuk ka nevojë për ndërhyrje edhe për përshtatje. Sepse Zoti i cili ka krijuar njeriu ka sjell një ligj i cili është në përshtatje të tyre deri në ditën e gjykimit. E dyta, koncepti i drejtësisë është drejtësia e njerëzve dhe barazia e tyre përpara ligjit të Zotit, që do të thotë nuk ka hatër në ligjin e Zotit, që do të thotë njerëzit janë të pastër dhe të pafajshëm derisa të vi fakti dhe argumenti që vërteton se ata janë të zhytur në mëkat apo janë të zhytur në padrejtësi, siç tha profeti alayhis salam.
akuzuesi duhet sjell fakt dhe argument. E në mos i akuzuar është i lirë, thjesht duhet betohet që është i pastër. Në funksion të drejtësisë janë ndalimi i paragjykimit, pa prova, ndalimi sa she themi, ndalimi spionimit, ndalimi akuzës, për çështje morale, po edhe për çështje dyshe, është potencuar sepse morali është diçka më e rëndësishme tek njeriu. Por që vlen për çdo rast. Mi, e ndalimi, jo, vetëm për ta plotësuar si më që nisem para se më fut në jetë, ndalimi i korrupsionit ose i korruptimit të gjykatësve, domethënë profeti alayhis salatu selam tha gjykatësit janë tre, dy në zjarr të xhehenemit dhe një është në xhenet. Ai që nuk e njeh të drejtën dhe gjykon është në xhehenem. Ai i cili din të drejtën po nuk gjykon sa të drejtës është në xhenem dhe në xhenet është vetëm ai që e din të drejtën dhe gjykon sa të drejtës. Barazia e njerëzve para ligj ose mospranimi i ndërmjetësimit ose i rushfetit në një rast për shembull kohën e profetit Alayhis salatu selam ndodhi që dikush do të një grua kishte bërë një akt penal, si më thonë, dhe duhet zbatojë mbi një pjesë ligjit kodit penal në Islam. Dhe ata njerëzit menduan se kush mund të jetë njeriu më i afërt i profetit alayhis salam dhe gjetën më të vërtet një djalosh i cili ishte pikë dobët e profetit alayhis salatu selam, Thojza, ishte ish i birësuar ose ish biri të birësuarit, pra Usama ibn Zejd. Zejdi ishte i birësuar nga profeti alayhis salam, pavarësisht se më vonë adoptimi dhe birësimi u shfuqizua, dhe Usama ishte i biri i tij, domethënë që profeti alayhis salam pothuajse në çdo takim merrte, ishte djalosh i vogël, i cili në këtë rast ishte aty nga mosha 17 apo 16 vjeçare, dhe ata, duke ditur banorët e Mekës pozitën që kishte Usama i biri i Zejdit tek profeti alayhis salam, ata thonë ta shfuqizojmë Usamën, dhe i dha mbushën mendjen që t'i thonë profetit alayhis salam që ndërhyj për këtë rast. Dhe profeti alayhis salam u mërzit dhe tha si guxon të ndryhysh në mosbatimin e ligjit. Pasha Allahun i cili ka ndorë shpirtin tim, nëse Fatimeja bija e Muhamedit do të kishte vjedhur, unë mbi të do të zbatoj kodin, ligjin penal. Pra, nëse nuk do të kishte tolerancë për bijen e tij, atëherë si mund të ketë tolerancë për dikë tjetër? Për këtë arsye edhe profeti alayhis salam, domethënë gjithmonë orientonte njerëzit për të qenë tek e drejta dhe pjesa e drejtës. Për shembull, në rastin kur muslimanët e Mekës kishin probleme në Mekë, çfarë u tha? Shkoni tek Nexhashiu, pra tek mbreti i Abisinis, sepse ai është i drejtë dhe gjykon me drejtësi. Shiko, pra vendosi si cilësi të parën të drejtësisë. Për këtë arsye, domethënë prej aksiomave islame në raport me drejtësinë thuhet: Zoti i jep pushtet çdo shteti që mban drejtësi, edhe nëse nuk është musliman. Dhe Zoti nuk i jep sukses atij shteti që nuk mban drejtësi, edhe nëse është shtet musliman. Pra nuk është kriteri i funksionimit të një shteti se janë musliman ata që e mbajnë këtë shtet apo jo, është drejtësia. Nëse ecën me drejtësi, Zoti ka për t'ua bërë mbar dhe edhe nëse nuk janë besimtarë, nëse kanë principin e drejtësisë. Bravo, nëse është drejtësia, ajo që funksionon ose ajo që, domethënë, shpirti i jetesës atij vendi. Një aksiom që duhet ishte faktikisht në murin ose po themi për gjërat interesante që shënohet në historinë e Islamit. Në çdo zyrë qeveritare është një letër që Omer ibn al-Hatabi i çon një gjykatësi, si më thonë ishte shok më tepër, domethënë përpara se për halif, edhe ai ishte i emëruar nga Ebu Bekri si gjykatës, dhe normalisht me ndryrimin e të parit nuk do të thotë se duhet ndryruar sistemi i gjykatës, flasim konceptin islam, sepse gjykata dhe domethënë sistemi i gjykimit nuk ka të bëjë fare me pushtetin vendor apo me pushtetin qendror. Pra është pushtet me vete. Pra kemi pushtetin ekzekutiv, kemi pushtetin ligjor dhe kemi pushtetin e gjykimit ose gjykatat. Nuk kanë të bëjnë fare. Pra edhe domethënë ndronte halifi dhe gjykatësit ishin pata. Dhe Omeri shkruan atij një letër dhe në këtë letër jep disa porositë shumë interesante, domethënë që konsiderohen prej gjërave në islam shumë normale, mirë po ideja është, domethënë, është thënë para 15 shekujsh dhe kjo është interesante, siç ndodhi me rastin e patriarkut të Jeruzalemit, i cili kishte të ruajtur fermanin e Omerit. Ai ferman i Omerit është diçka normal në atë kohë, mirë po në momentin që mbetet i ruajtur dhe ku në kishën ortodokse të Jeruzalemit është diçka shumë e veçantë dhe interesante. Edhe ky rast, domethënë, ndër të tjera, për shembull, po të shkëpuz disa pjesë, thotë mos gjyko pa i dëgjuar të gjitha palët. Kur dëgjosh, mos mbaj
që mos mbaj, si më thonë, vështrimin tënd, ose mos u përkushto, ndaj kësaj pale, ose mos u mahnit me argumentat, pra mundo, vendosi, thot, për para te i njësoj, mos jep askujt për para, dhe më thonë, disa porosi dhe këshila që, me të vërtet, ne kur lexojmë mbi momentet caktuar, se si ka funksionuar drejtësia në islam, si që është rasti i Aliut me hebreun, dhe më thonë që e akuzonte Aliu radiallahu anhu hebreun, për balë, Kadiut Shurej që quaj, dhe i tha Shurej, i tha për çfar akuzon, tha unë akuzon këtë hebreun, tha se më ka marr parzmoren. I tha, a ke argument, i tha? Tha jo, po është e imja, dihet, tha, a ke dëshmitar? Po tha, unë dëshmitar kam djalin tim, i tha, Hasanin. I tha, më fal, i tha, po djali nuk futet tek dëshmitar, sepse është çështë e konflikt interesi. Atëherë i tha, mbetet që të betohet hebreu që është i pastër, sepse kështu funksionon. Do të thonë, akuzuesi duhet të sjellë faktin dhe argumentin. Nëse nuk ka, me betim. Atëherë pala tjetër betohet. Tha, po si të betohet, ai është çifut, i tha, ai është hebre. Tha, ligji nuk përcakton. Nëse është hebre duhet betohet, nëse është musliman betohet dhe të tjerë nuk betohen. Edhe hebreu duhet betohet me betimin e tij. Dhe hebreu tha, u betuan Zot, tha, është e imja. Atëherë tha Shurehi, tha, atëherë mbyllet me fjalë kjo, tha, dhe gjykohet se parzmore është e hebreu. Në atë moment hebreu deklaroi shahadetin, tha, nuk më merrte mende që të funksiononin gjërat kaq thjesht dhe kaq mirë. Pra kemi shumë raste të tilla se si ka funksionuar drejtësia islame dhe ka dhe raste shumë ekstreme, domethënë siç është kemi raste shumë, të jashtëzakonshme. Deri tash me fjalë unë citova vetëm një ajet kuranor dhe ajete të tjera kemi dhe disa ajete të tjera, por dua të themi që në gjithë ato që shpjegohat ju sigurisht janë referencë kuranore. Dhe po marrim, po përzgjedhim një ajet kuranor ku Zoti thotë kush bën mirë e bën për dobi të vet, e kush punon keq punon në dëm të vet. Zoti yt nuk u bën padrejtësi pra kemi një robërve të tij. Bravo, kemi një paraqitje tjetër kulminante të mënyrës se si funksionon drejtësia në Islam. Pra, Islami është një fe që siç tham, është një fjalë që është ekuivok i fjalës drejtësi e para. Kulminon me drejtësinë e adhurimit të Zotit dhe mbaron me drejtësinë e jetës ndërnjerëzore. Kemi vetë Zoti si i trajton njerëzit e tij. Zoti i madh i trajton njerëzit e tij me drejtësi të plotë. Atë ajeti që ju sa po cituat i surës Fusilat, ajeti 26, është një ajet ku Zoti i madh, domethën, tregon se po bëre mirë e bën për veten tënde, dhe po bëre keq e bën për veten tënde. Ama në botën tjetër, Zoti gjithsesi do t'i japi hakun që meriton dhe nuk i bën padrejtësi askujt. Për këtë arsye në një hadith kudsi ose hadith i shenjtë, domethën, thuhet se Zoti ka thënë, thot profeti alayhiselam, Allahu ka thënë, o robët e mi, unë ja kam ndaluar pa drejtsin vetes time dhe e kam bërë atë mes jush të ndaluar, prandaj mos bëni pa drejtsi. Dhe në fund fare thot, kush bën mirë, bën për veten e ti, dhe kush gjen mirë, le të falendrojë Zotin e ti, dhe kush gjen keq, atëherë mos të qortoj vetëm se veten e ti. Pra janë shumë ajete dhe shumë hadithe të pejgamberit alayhiselatu wassalam që i bëjnë besimtarit nën kuptojë se në botën tjetër, nëse do të ndëshkohet, nuk po ndëshkohet për fajt Zotit dhe Zoti ati nuk ja ka fajn, po ja ka vet fajin e ti, sepse në këtë botë është të hequr vretja, i ka ardhur argumenti, e Zoti nuk i bën padrejtësi askujt, pra nuk bën Allahu padrejtësi kur, Zoti i madh nuk bën padrejtësi. Normalisht që trajtimi i Zotit mbi robët, pra mbi njerëzit, ditën e gjykimit do të jetë në dy rrath. Rrethi i mëshirës së Zotit dhe rrethi i drejtësisë së Zotit. Të gjithë jo besimtarët do trajtohen në rrethin e drejtësisë së Zotit, ndërsa besimtarët do trajtohen në rrethin e mëshirës së Zotit. Pra nuk do të funksionojë çështja me Zotit dhe besimtarëve thjesht drejtësi, po do të funksionojë me mëshirë dhe me mirësi. Ndërsa me Zotit dhe jo besimtarve, çdo gjë do të jetë çështje matematikore, pra do të jetë çështje llogarie dhe drejtësi. Për këtë arsye kur vjen shpërblimi për besimtarët vjen 1/10 minimumi, 1/100, 1/70, 1/700, 1/7000, 1/1 milion shpërblimi tek Zoti i gjithësisë për besimtarët. Pra nuk i trajton Allahu besimtarët me drejtsinë e tij, po i trajton me mëshirën e tij. Për këtë arsye kur pyetën kur thanë një rast profeti alayhiselam, asnjëri prej jush nuk do të futet në xhenet me meritën e tij. Thanë as ti, tha as unë. Po do të futemi në xhenet me mëshirën e Zotit. Pra ne bëjmë punë dhe vepra për të fituar mëshirën e Zotit. Po e fitu mëshirën e Zotit, atëherë do të jemi banorë xhenetit. Që mos dalim nga tema, ajo që neve na intereson është se vetë Zoti i trajton njerëzit me drejtësi dhe drejtësia është kriter ose cilësi ose atribut i vetë Zotit. Dhe ne si besimtar duhet të ecim
në rrugën e Zotit dhe duhet të edukohemi me cilësitë e Zotit edhe ne. Pa nëse mësojmë që Zoti është mëshirshëm, duhet të jemi të mëshirshëm. Nëse mësojmë që Zoti është falës, ne duhet të jemi falës. Nëse mësojmë se Zoti është i drejtë, edhe ne duhet të jemi drejtë. Sepse kjo drejtësi është përcjell si virtyt dhe tek thirrja, tek profeti. Absolutisht. Dërguari i tij. Pra që përbën një model referues. Po, dhe kemi një ajet koranor që në një farë mënyrë do ta citojmë, jo në një farë mënyrë, por do ta citojmë pikërisht në fillimin e pjesës së dytë të misionit për ta shtjelluar më tej pas pak. Fillojmë pjesën e dytë të misionit. Pra, po flasim për drejtësinë, të jesh i drejtë. Po marrim referenca kuranore, hoxha i nderuar përmendi shumë histori që janë të pafundme në historinë islame dhe të muslimanëve mbi bajtjen e drejtësisë, që janë shembuj vërtet prekës, shembuj fantastik, po themi kështu. Atëherë kemi ajeti kuranor. Pra, kemi Allahu e bën të ditur drejtësinë e vet mbi robërit e tij. Sa është drejtë, domethënë absolutisht. Ska diskutim. Përveç se me besimtar që është i mëshirshëm. I mëshirshëm. Ka një diferencë këtu drejtësia me mëshirën. A vlen faktikisht që duke e ditur këtë gjë besimtari të bëjë një lutje të tillë, o Zot, kërkoj mëshirën tënde dhe jo drejtësinë tënde në këtë mënyrë. Po, është në funksion të kësaj. Sepse po tjetë për drejtësinë ndoshta njeriu është vetëm mirësia e shikimit nuk mund vlerësohet, nuk ka. Prandaj besimtari pra i drejtohet mëshirës së Zotit. Absolutisht po. Si tha, o Zoti im tha, tha Zoti futu o robim në xhenet me mëshirën time. Me mëshirën time. Tha Zoti po me drejtësi, sepse un ka 500 vjet që kam adhuruar, s'kam bërë asnjë mëkat. Mirë tha Zoti, peshoni pak mirësinë e shikimit që ka parë. Vetëm shikimit. Dhe 500 vjet adhurim. Adhurim. Dhe normalisht mirësia e shikimit ishte më e rëndë. Shikimi ishte më e rëndë se adhurimi. Atëherë tha Zoti, me që ky don drejtësi, atëherë le të shkoj atje me fjalë. Tha Zoti, jo, me mëshirën tënde, tha Zoti çoj në robin tim në xhenet. Fiksojeni këtë. Interesante. Andaj kemi rastin pra e drejtësisë së profetit. Sallallahu alaihi. Kemi, është ajeti 15 e shura, andaj ti, thiru dhe bëhu këmgullës, ashtu si që i e urdhëruar, mos ndiq e pshetë atyre dhe thuaj, unë besoj çdo libër që e ka shpallur Allahu dhe jam urdhëruar që të gjykoj drejt midis jush. Allahu është Zoti ynë dhe Zoti juaj, vepra tona jam për ne e vepra tuaja jam për ju, midis nesh dhe jush nuk ka kurfar mos marveshje, Allahu do të na tubojë të gjithëve dhe tek ai do të kthehemi të gjithë. Pra unë jam urdhëruar që të jemi drejt mes jush. Ë? Zoti do të shikojë mes nesh ditën e gjykimit. Zoti do ta ndajë drejtësinë absolute ditën e gjykimit. Unë jam urdhëruar që të jemi drejt mes jush. Pra profeti alayhis salatu selam nuk mund të toleronte tek çështja e drejtësisë. Për këtë arsye ka pas shumë raste në jetën e profetit alayhis salatu selam që ju ka dhënë drejtë hebrejve përballë një çështje gjykimi që ka qenë mes një muslimani dhe një çifuti. I ka dhënë të drejtë idhujtarëve. Ka pas raste që ju ka dhënë të drejtë idhujtarëve në çështje gjykimi mes një muslimani dhe një idhujtari. Pra, çështja e drejtësisë në Islam nuk ka, si më thon, nuk ka diskutim, nuk mund të ketë negociata për të, sepse nuk mund të funksionojë jeta vetëm si me drejtësi. Në momentin që ka një thyrje, në momentin që ka, atëherë si ta profeti alayhis salam, janë shkatruar popujt më herët e para jush, sepse i zbatonin ligjet tek masat, tek populli dhe nuk i zbatonin ligjet tek udhëheqja ose tek njerëzit fisnik. Atë që ne shiko është interesant, atë që ne e kemi në çdo lloj aktualiteti, pra prekemi ose ndjehemi, si më thon, që një padrejtësi e madhe bëhet kur shikojmë që njerëz pa përkraje, njerëz të vegjël, njerëz të dobët dëshkohen nga ligji. Dhe njerëz të fuqishëm, njerëz me pushtet nuk i prek ligji. Dhe a është momenti këtu me që po analizojmë këtë të shpërfaqim ose në një farë mënyrë të analizojmë edhe diçka tjetër. Rendeve të ndryshme, popujve të ndryshme ne ju vendosim një kriter siç është zhvillimi. Edhe më vërtet zhvillimi është një treguesi aftësisë. Absolutisht. Mirë po. A duhet të ndryshojë ky kriter? Drejtësia, ti më para se zhvillimi. Absolutisht. Sepse ti mund të jesh njëri shumë punëtor, mund të jesh me fantazi, mund të jesh i aftë, por nuk mban drejtësi. Dhe ne a duhet të kuptojmë që gjithë problematika që vjen në jetën tona, pavarësisht se mund të jemi mirë materialisht, mund të vjen se diku
e kemi shkelur, dikur është bërë një padrejtësi. Absolutisht, po. Për këtë arsye, domethënë koncepti ne e tham, domethënë dhe e përsërisim që domethënë të jesh i drejtë, domethënë duhet të jesh i drejtë në çdo detaj. Për këtë arsye dhe padrejtësia më e madhe që i bën njeriu është padrejtësia që i bën vetes tij. Pastaj vjen padrejtësia që i bën familjes, që i bën prindërve, që i bën bashkëshortes tij apo bashkëshortë bashkëshortit të saj. Padrejtësia që i bën fqinjit, këto janë gjëra që nuk i kap ligji. Pra ligji normalisht ty të kap nëse ti bën një shkelje, nëse bën një vjedhje, nëse mirëpo ca gjëra të tjera që i kap ligji i Zotit. Kështu që njeriu me Zotin e tij duhet të jetë i kujdesshëm. Po ligji nuk të dënon nëse ti bën haram. Ëh? Mirëpo ti faktikisht ke punë me Zotin. Ligji nuk të dënon nëse ti ofendon babën, për shembull, Zot na ruaj. Po ama ti ke bërë një shkelje shumë të madhe, ke bërë një padrejtësi shumë të madhe. Ligji nuk të dënon ndoshta pse ti shqetësove komshin. Mirëpo ti ke bërë një padrejtësi shumë të madhe. Ti ligji ndoshta ty nuk të kap në momentin që ti mund të sillesh jo mirë me bashkëshortën tënde, mirëpo ligji i Zotit të kap. Pra koncepti i drejtësisë do të thotë dhe korrektësi në jetë. Pra njeriu duhet të jetë korrekt. Korrekt me Zotin e tij, korrekt në familje, me prindërit, me babën, me nonën, korrekt me bashkëshortën e tij, korrekt me gjakun e tij, korrekt me krushqitë e tij, korrekt me fqinjet e tij, korrekt në punën e tij, që do të thotë vetë Zoti thot në Kur'an, o ju që keni besuar, eufu bil anqud, domethënë përmbajuni kontratave të marrëveshjes që bëni mes jush. Domethënë muslimani duhet i ri korrekt kontratave, duhet të jetë i drejtë, sepse si më thënë, nuk është vjedhja vetëm një vjedhje që ti merr pasurinë e dikujt. Në momentin që ti shkel kontratën, ndoshta që ndoshta po njeriu nuk edhe është nisë kur i vjedh diçka dikujt do të kërkosh allallikun dhe kur ti shkon punë me vonesë do të kërkosh allallikun. Kur ikën nga puna më herët do të kërkosh allallikun. Kur ti neglizhon punë, nuk po sillesh drejt. Pra çështja e drejtësisë është ti japësh gjithsesi hakun. Dhe në momentin që ti nuk i përmbash kushteve që ke firmosur marrveshjes që ke firmosur, do të thotë se ke shkelur në atë që quhet merita dhe haku dhe drejta e tjetrit dhe në automatikisht futet tek kapitulli i padrejtësisë. Interesante. Kemi dhe po marrim një ajet kuranor, kemi në surën El Maide, Zoti drejtohet besimtarve. O besimtar, bëuni të qëndrueshëm në urdhrat e Allahut dhe bëuni dëshmues me drejtësi. Le të mos ju nxis urrëtia ndaj njerëzve për të bërë padrejtësi. Bëhuni të drejtë se kjo është më afër devotshmërisë dhe friksojuni Allahut. Padyshim, Allahu është i dijshëm për çdo gjë që punoni. Sigurisht, kjo është një direktivë në parim. Absolutisht. Mirë, po ka edhe një detaj në këtë direktivë në parim. Po, po. Ka edhe një detaj. Le të mos ju nxis urrëtia ndaj njerëzve, sepse kjo është gjë më e zakonshme. Pra, urrëtia mund nxis ti bësh padrejtësi të tjetrit. Ose mos mos thuash drejtën, ose mos thuash drejtën, më ke nat me X-in edhe nuk pranon se të bësh dëshmitar në interes të tij. Ose dëshmon kundër ti për shkak të interes, për shkak të problemit që ti mund të një urrëti që mund të kesh, një inati që mund të kesh. Pra ajeti kuranor në surën El Maide, ajeti numër 8 i surës El Maide është një ajet që konsiderohet baza më e rëndësishme e funksionimit të gjykatës në Islam, të dëshmitarëve, të dëshmisë. Pra që është çështje shumë e rëndësishme sepse shumë gjëra ngrihen në saj të dëshmisë. Një dëshmi e rrem mund të sjellë probleme shumë të mëdha, mund të sjellë rezultate katastrofike, Zot na ruaj. Për këtë arsye dhe Zoti thotë dëshmoni drejt, thuni drejtën, edhe nëse është kundër vetëve tuaja. Pra ndonjëherë duke thënë drejtën edhe mund të ndëshkohesh, po unë thash edhe në fillim, më mirë një dëshkim i përkohshëm në këtë botë sesa një dëshkim i përhershëm në botën tjetër. Domethën ideja është domethën edhe mos t'ju mbart juve thot inati, mëria ose padrejtësia e dikujt ndaj jush që ju bëni padrejtësi. Pra nuk mund të justifikosh ti dhe thosh jo po ky ma ka bër mua. Ai ta ka bër, ti ngrihe çështën gjykat. Kërkoje hakun dhe drejtën tënde. Po kjo nuk do të thotë që ti të shpifësh ndaj tij apo mos të jesh i drejtë në çështje të tjera. Domethën hakun tënd ti kërkoje deri në fund. Po kjo nuk do të thotë që ti të bësh padrejtësi tjetër. Kjo nuk do të thotë që ti të hysh në hak për diçka tjetër që s'ka lidhje me problemin tënd, sepse fundja fundit personi fjalë mund të jetë i bindur se është e drejta me të, sepse ndodhet kështu, jo gjithmonë padrejtësia, domethënë e ka bërsin e padrejtësisë koshient dhe të vetëdijshëm për atë që po bën. Domethënë ai mund të jetë i bindur se është me drejtë, ndërkohë që ty të ka bërë padrejtësi. Kështu që ti nuk mund të hysh në hak diçka tjetër, sepse ka shumë vështirë njeriu të masi hakun e vetë me kuptimin se po merë aqë sa i është bërë padrejtësia. Për këtë arsye, vetë gjyqësia në Islam është ndaluar,
vetëgjysia, nuk kanë islam vetëgjysi. Nëse ka shtet që funksionon në sajt normave dhe drejtësisë, islame funksionon ose përndryshe, ne jemi detyruar të funksionojmë mbas ligjeve dhe rregullave ku jetojmë, sipas kushtetutës dhe ligjeve që ne jetojmë, dhe jemi të obliguar të jetojmë me këtë lloj jete, përveç rasteve kur ka hapësira ligjore që muslimanët mund të referohen, mund të arbitrohen, mund të ndërmjetësohen dhe unë përfitoj nga rasti. Për shembull, them që ne kemi për shembull në rastin e Shqipërisë kemi ligjin e miratuar apo afërsisht 4 vite ligjin e ndërmjetësimit, që do të thotë ju lejohet njerëzve që të ndërmjetësohen tek ndërmjetësi, i cili normalisht është i aftë dhe është i diplomuar për këtë mënyrë të gjykuarit dhe gjykimit mes njerëzve dhe këtu sipas ligjit, domethënë ai që merret me ndërmjetësim të gjen të gjitha mënyrat dhe format që palët të bien dakord dhe të merren vesh edhe mos të kenë nevojë domethënë për të vajtur në gjykatë kështu me radhë. Dhe kjo shumë mirë mund të funksionojë tek hoxhallarët dhe unë përfitoj nga rasti, të ftoj të gjithë vëllezërit e mi hoxhallarë, cilë kam mbaruar për jurisprudencë islame, të ndjekin disa kurse post universitare dhe të marrin si më thon licencën e ndërmjetësimit dhe këtu pastaj mund të gjykojnë në sajtë asajtë që ata e shojnë drejtën, të drejtën sepse nuk i intereson për momentin, jo për momentin, po në sajtë ligjit shqiptar, nuk i intereson ligjit se si palët u morën vesh me njëra tjetrën. Ligjit i intereson dhe hipotekës, gjykatës, i intereson që palët kanë firmosur dhe janë dakorduar në lidhje me këtë gjykim ose me këtë ndërmjetësim që ka bërë ndërmjetësim. Për këtë arsye ka emrin ndërmjetësim. Ndërmjetësim, domethënë del nga disa norma të njohura të gjykimit apo të ligjit etj. Normalisht këtu nuk bëhet fjalë për çështje penale, këtu bëhet fjalë gjithmonë për çështje që kanë bënë me trashëgimi, për çështje që kanë bënë me përplasje të sfera sociale, marrëveshje, të marrëdhënies sociale, marrëdhënie tregtare. E tjerë, tjerë shumë gjë, edhe diçka tjetër, trashëgimia mund të zgjidhet në këtë mënyrë. Janë minutat e fundit dhe unë do të përmend një precedent kuranor kur dy njerëz, barin, miq, shok, shkojnë pretendojnë që është bërë, i kanë bërë njëri tjetrit padrejti, shkojnë ke profeti Daud. Daud, po. Si është, mund ta themi, ky më tha kishte 99 dele dhe ma mori një. Pa. Në pamjen e jashtme, në pamjen e jashtme duke si ku kishte të drejtë. Po është shumë interesante për ta zbërë të vjerë. Normalisht kjo është një ngjarje që e ka përmendur Zoti i Madh në surën në Sad. Është një kohë kur Sulejmani, alehi salatu selam, do më thonë, e pat arsyshme që të bënte një pauzë nga gjykimi mes njerëzve, dhe vendosi që për disa ditë të mbyllej në kështjellën e tij dhe të qëndronte. Zoti i Madh deshi t'i japi një induksion, një mesazh Sulejmanit alayhis salam dhe i paraqiten në vendin ku ai falej, i dalin dy njerëz. Ai nuk ja mori mendin që këta të dy mund të ishin engjëj. Tha, "Po ju këtu, po. Tha, kemi ardhur për gjykim." Tha, "Si është puna juaj?" Tha, "Ky tha i kanë tha ne kullosnim delet bashkë." Daudi apo Sulejmani? Sulejmani. Sulejmani, po. Mhm. Thotë ne kullosnim delet bashkë. Thot dhe ky ka 99 dhe unë ka 1. Thot, ma jep mua të tëndën. Sulejman a.s. i tha, prit, të dëgjojmë edhe tjetrin. Në të cilë është... A i pretendoj që më është bërë padrejtësi, sepse ky kishte 99, ma mori mua dhe në gjykimi njerëzor, me vërtet i ka bërë padrejtësi. A dhe Sulejman a.s. Se ne gjykojmë nga shifra, të 99 me 1 është, që mëndër, u bëj 100, këmë beti pa pas një. I tha Sulejman a.s. atër le të gjëmë dhe palën tjetër. Kur gjoj palën tjetër, pa që pala tjetër kishte argumentin më të fort. Edhe pse kishte 99. Edhe pse kishte 99. Pa nuk është puna me shifra numerike, puna është ku është merita dhe ku është e drejta, ose kemi rastin tjetër me që kujtove profetin Sulejman. Ishin dy gra që pokullosin delet dhe kishin fëmijët me vete. Dhe vjen muriku, nuk e di, e rëndësishme e mori njërin prej fëmijëve dhe tani mbeti një. Dhe gjithë secila pretendonte, njëra padrejtisht dhe tjetra me merit se fëmia është imi. Si gjykohej, si duhet gjykohej dhe si duhet ndaj kjo punë, atëherë tha Sulejmani, tha, do të ajapun zgjidhjen, tha. Tha, unë fëmin do të ndajnë dy pjesë, gjithë secila të marrin nga gjysëm. Ajo që nuk ishte nëna e vërtetë e fëmisë, ta po, tamam, kjo është gjykimi i drejtë. Ndërsa ajo që ishte nëna e fëmisë, ajo ipi asaj, nuk ka problem. Sepse më mirë të jetoj fëmija. Më mirë të jetoj fëmija, po. Atëherë tha Sulejmani alayhis salam, atëherë fëmija i takon kësaj të parës. Ose kemi rastin tjetër shlirimi i Sermakandit. Domethënë shkelën një nga rregullat islame, ata çiruesit dhe
morën pushtet dhe gjithçka filloi të funksiononte në sajt islamit. Mirë po, njerëzit e fesë aty vendi mas i mësuan për islamin, për fen, kuptuan se këta njerëz një dispozit e kishin shkelur. Atë çfarë bën shkuan tek prisi besimtar pas asaj kohë Omer ibn al-Khattabi, i cili urdhëroi muslimanët të dalin nga Samarkandi. Komplet. Të zbatohet dispozita. Dispozita dhe pastaj shihet puna e tyre. Dhe jepet urdhri, domethënë komplet njerëzit që kishin ardhur dhe jeta kishte viti që po zhvillohej normalisht, dalin. Në atë moment të parët udhëheqësia fetare u thotë ndaloni. Momentin që gjëja funksionon në këtë mënyrë, kjo tregon se kjo është prej Zotit. Janë modele të mrekullueshme, modele të ralla, domethënë. Jo modele të ralla që ne sot ralli hasim edhe por edhe nuk i dim. Po, normalisht. Normalisht këto mund t'i di njëri që është brenda besimit, por njerëzit, dhe është mirë t'i di njerëzit, në përgjithësi këto t'jenë shembuj që t'a di masa e njerëzve. T'a di dhe njerëzit që udhëheqin, njerëzit që detrojnë se drejtësia ka një fytyrë, ka një emër komplet tjetër nga jo që shohim, ha? Se sa e thellë, se sa shumë dimensionale. Për simboleve interesante në drejtësi, përveç asaj drejtësisë që themi drejtësia e Zotit, drejtësia e profetit, është Omer ibn al-Khattabi, domethënë ka vendosur, si më thon, është i parë ose është ndër të parët i cili ka nënvizuar disa rregulla konkrete për mënyrën se si funksionon drejtësia. Domethënë i atribohen shumë zhvillime në gjykatën islame, në ligjin islam i atribohen Omerit radiallahu anhu. Në sistemin arsimor, ne mësojmë historinë, ndodhi kjo, ndodhi ajo, në vitin kaq, ndodhi kjo, në vitin e, po kur ne nuk e mësojmë nga historia se kush ishte një udhëheqës i drejtë, karakteristikat, virtytë, nuk na e mëson historiografia dhe ky është një problem i madh në formimin njerëzor, është një handikap i madh, sepse këto element nuk vlerësohen, elementet morale, elementet e vërtetshmërisë që edhe këto kanë vlerën e vet. Nëse themi që duhet të mësojmë se çfarë ka ndodhur për hir të së ardhmes, pra të mësojmë të shkruajmë, por nëse nuk ceket aspekti i të moralshmës dhe jo të pamoralshmës, të drejtës dhe jo të padrejtës, ne nuk mund të përcaktojmë. Omer ibn al-Khattabi që i çohet gruaja në hutbë xumas dhe i thotë Omer, po nuk është kështu se profeti nuk ka thënë kështu. Tha Omer, po gruaja tha të drejtën. Ishte prijes, ishte halif. Nuk ishte gjë e vogël të ulish prestigjin tënd përballë një gruaje atje. Po, gruaja ka të drejtë, gruaja ka të drejtën. Për ta shpjeguar profetit Alislam, xhihadi më i madh është të thuash të drejtën përballë tiranit, përballë zullumqarit. Pra, e drejta është nxitur në Islam, e drejta është inkurajuar shumë në Islam. Kemi edhe një ajet të fundit dhe në pak minuta që na kanë mbetur, është ajeti 90 i surës En-Nahl. Në të vërtet, Allah urdhëron drejtsin, mirësin dhe ndimën për të varfrit si dhe ndalon imoralitetin, veprat të shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që t'ja vini vesh, pra në dhe drejtsin, mirësin, ndimën dhe të varfrit. Pse është përzgjedhur kjo ajet kuranor? Është shumë interesant, sepse është bërë një traditë nga koha e halifeve të Emevi, pra nga Emevitët, deri më sot, pra i bia afërsisht 200 vjetë që hutabat, ata që mbajnë ligjëratën e ditës xhuma, e mbyllin ligjëratën me këtë ajet kuranor. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu urdhon për drejtësi, për bamirësi dhe për sjellje të mirë me farefisin. Kjo është gjëja që Zoti juve ju këshillon në mënyrë që të keni mbarësi dhe të mira. Pra Zoti i madh, do të thonë, shif se sa me urtësi funksionon, do të thonë, ligjërata e xhumas në Islam. Edhe një herë, shih se sa me largpamësi funksionon ligjërata e xhumas. Do të thonë, çdo xhuma, hoxhallarët, imamlarët, dietarët i kujtojnë njerëzit me këtë ajet kuranor. Allah urdhon për drejtësi. Pra kemi nevojë minimalisht çdo javë ta dëgjojmë këtë ajet kuranor. Mirësi dhe ndihmë ndaj veprave. Nuk e di. Falenderoj. Shpesoj që t'jemi edhe ne drejtë, se me përdet folëm shumë për drejtësi, po... Pa tjetër, ju zotë duash për blefën të mire për këto shpjegime, ndoshta prapë ne du të kuptojmë që jemi të mangët për ta shprehur dhe elaboruar plotësisht kumtin e lartë e madh të drejtësisë në Islam. Por, me sa shpjeguat, me sa folët, ose folëm, besoj që të kemi ndikuar së dopak në çdo mendje njerëzore, në çdo shpirt njerëzor që na ka dëgjuar, që prej këtij çasti
të fillojnë edhe të mendojnë se si mund të bëhemi më të drejtë. Bashkë miru të akoshim.